kuadra të mira që kanë funksione të mëdha dhe nuk e kemi thirr, hajdeni të mësojmë diçka prej juve. Atë na jemi që ata që veç lypun prej tyre, edhe kjo është që pajtona plotësisht me habitin, është mungesë e edukimit, mungesë e vedijes tonë të përgjithshme se çka dojmë. Na nuk e na njohëm Evropën, por nuk dojna me shku në Evropë, dhe për shkak se nuk bojna kurgjo për me shku në qëtë aspektin edhe për ka edukimi, edhe për ka kultura, dhe nuk dojna me njohët ndryshe, por dojna me njohët si një vend, ku shkohet, punohet atje, edhe merën dhe pare vim i hajmë Kosovë. Por nuk dojna me njohët, po flasë në mas të madhe, edhe ata që sëtë presin 1 janarin 2024 më liberalizu vizat, presin pjesa më e madhe me shku me punu. Nuk presin me shku me studiu, me pa muzeun e Luvrit, nuk presim e shku me pa dhe vepra të caktune të një autori, po presim e shku me punu për shak nevojës që e kemë. Do t'jem vend i varfën edhe presim. Kjo ka ndiku në ata që më falë shumë edhe shku. Për shkak se edhe edukimin kër na kem njësë me vënu bazat edukimin, kër kem menu që për një me a i vynë këti populli edukim, do t'na kem investu politikisht. Kem investu, jo gabimisht, nështë a qëllimi shumë i mirë, për kem menu politikisht, fillimisht, po, une, domi ma i matë që ju ka bo nështë a mas luftës, këto është domi hapjes universitetet të ashtë në thashtë, unë e thamë, cilat janë bo investime politike, për me akomodu dhe njerës me qëllim të votave. Por na nuk kena mbrojtë... Ne, ka posë edhe një trik tjetër ajo. E ka rritë numrin e studentave, e ka zbut pa punësin, e ka ble posin sociale... Nuk po flasën shumë dhe... Unë e shë si problem për shak se Ministria Arsimin 2017 e ban një raport vetë. Po. Në zyrtarët e Ministrisë Arsimin, e ban një raport. Edhe ajo është për mu shqetsu, jo veç mu habit. Në vetë raportin e 2017, Ministrisë Arsimin thot që desiderë dhe asë profesor, mësim dhanësit, asë student, një pjesë për një universitet saktun, spesifikë, nuk e dim se janë, se shkujnë që aty, që është qëtësuse. Do të bajmë me këta, do të bajmë me ata që studenta tonë, edhe profesorat kanë shku, do kanë shku me marë rogë, do kanë shku me marë një diplomë, e që na masanej këthejmë kësi janë alfabet funksional, që nesër, ose sot, që kësë student që ka marë qatë diplomë, është të do mësim dikon. Është të bo historian që ta shtremon historin, është bo avokat që të menë qovë nesër ose gazetar që ta përhapë këtë propagandën. Kur thamë, ka të smenuën mu? Jo. Unë pare kam. E më vëra si... Në pjesën e dytë emisionit, këthejemi me një dilem, nëse është dashur të mrim diri këtu edhe të konvertohemi ose të kalohemi në përshumë shka për të arruajtur atë që deri më tash ka konsenzus që është vlera evropiane, kjo që është edhe traditë shqiptare, shka në apret këtu e tutje në konë, kur integrimet posinohen me hapa edhe ma të shpejtë.